Vetëm pak ditë pasi mori detyrën e drejtuesit politik të qarkut të Shkodrës, Ilir Beqaj ka deklaruar se është e vështirë që të kryhen ndryshime në qeveri vetëm pak muaj përpara zgjedhjeve parlamentare. Ne prej kohësh kemi rënë dakord që në PS që kjo është një gjë ekskluzive e kryeministrit. Ndryshime 7 muaj e gjysmë para zgjedhjeve nuk janë leta të bëhen sepse vetvetiu krijojnë një lloj momenti boshllëku. Nga Shkodra, Beqaj nuk preferoi të komentonte punën e paraardhësit në drejtimin e qarkut. Ditmiri ka 14 muaj që nuk është prezent në drejtimin politik të qarkut. Zoti Bushati është deputet dhe kjo nuk e vendosim ne nëse është apo s'është, por aktualisht nuk ndodhet në asë Tiranës e Shkodër. Beqaj zhvilloi një mbledhje prezantuese së bashku me deputetët Senida Mesi, Paulin Sterkaj dhe Luhan Harusha.